Kjo është kunota e Enxhit. Ajo shfaqet shumë e lumtur pranë çiftit më të ri në showbiz. Engjëllushe Salihu është vajza e këngëtares Shyhrete Behluli. Enxhi, siç është edhe nëna e saj, ka zgjedhur ta vazhdojë profesionin e njëjtë si të Shyhretes, duke i hyrë botës së muzikës bashkë me nënën e saj, e ku ka shfaqur mjaft sukses në këtë fushë. Së fundmi, Enxhi po përflitet mjaft shumë në media, pasi ajo i ka dhënë fund beqarisë me një ceremoni mjaft private. Pamje të ndryshme janë shpërndarë nga ceremonia e fejesës, ku shihet se pjesëmarrës kanë qenë vetëm rrethi i ngushtë familjar i nuses dhe burrit, e ku aty ka qenë një atmosferë mjaft e bukur në sallë. Pamje nga fejesa ka shpërndarë edhe kunota e Enxhit, ku në disa fotografi të shpërndara nga ajo, shihet Enxhi mjaft e afërt me të dhe duket që i kanë raportet shumë mirë në mes vete. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.